Pas përjashtimi të deputetve demokrati, Di Paloka dhe Bujar Leska i nga punimet e kuvendit, këtë të jinte është përjashtuar edhe deputeti Gazmend Bardhi. Shkak për këtë vendim është bërësile e Bardhit në Komisionin e Ligjeve, teksa diskutohej për portin e rritë të dursit. Kretaria Komisionit Klotilda Bushka hodhin në votim për e kligjim për këtë projekt, i cili ka shkaktuar debate dhe më pas në momentin që povotohi, vetëm nga socialistët, deputeti i Partis Demokratike Gazment Bardhi është ngritur nga vendi ku shëndronte dhe ka marë mikrofonin e drejtuesis së komisionit të ligjeve duke e hedhur. Pas kësaj unë blotë sekretariati për procedurat, votimet dhe etikën dhe vendosi me tre vota pro dhe dy kunder, marin e masës disiplinore për jashtim nga pjesë marja në komisione dhe në seansa plenare për 5 dit për deputetin nga Zmend Bardhi, vendimi hy në fuqi në datën 18 2022.